Prokuroria e posaçme SPAK, e cila ka firmosur masën e sigurisë për Ilir Beqjan, detyrim, paraqitje dhe ndalim udhëtimi jashtë. Në njoftim thuhet datë 13/2020 Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka regjistruar procedim penal numër 13 të vitit 2020 që bën fjalë për veprat penale të shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim parashikuar nga neni 248-25 i kodit penal, shkelja e barazisë së pjesëmarrjes në tendera apo ankande publike kryer në bashkëpunim parashikuar nga neni 258-25 i kodit penal, korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetror ose i të zgjedhurve vendor parashikuar nga neni 260 i kodit penal në lidhje me procedurën e dhënjes me koncesion për shërbime të integruara për ofrimin e setit të personalizuar të instrumenteve kirurgjikal, furnizime material mjekësor steril, një përdorimsh në sallat kirurgjikale si dhe trajtimin e mbetjeve biologjike dhe dezinfektimin e sallave kirurgjikale nga Ministria e Shëndetësisë. Në vazhdim të hetimeve për këtë procedim penal me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar me vendim numër 119 datë 16/11/2023 ka vendosur si më poshtë vijon. Caktim ndaj personit nën hetim i bë me detyrë ish-ministër i Shëndetësisë të masës së sigurimit, detyrim paraqitje në policinë gjyqësore dhe ndalimi daljes jashtë shtetit, parashikuar nga nenet 234 dhe 233 të kodit penal si i dyshuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës e kryer në bashkëpunim. Urdhërohet personin nën hetim i bë që të paraqitet përpara policisë gjyqësore të byros kombëtare të hetimit, një herë në javë, ditën e premte, ora 15:30. Urdhërohet gjithashtu personi nën hetim, Ilir Beqja, të mos largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë pa autorizimin e gjykatës. Ndalohet përdorimi i pasaportës dhe mjeteve të tjera identifikuese të vlefshme për daljen jashtë shtetit për personin nën hetim. Vendimi për caktimin e masës sigurisë është ekzekutuar nga Byroja Kombëtare e Hetimit dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit vetëm pak minuta më herët.